Atëherë të nderuar përfaqësues të mediave, të nderuar qytetar, siç e dini dje, grupi parlamentar I Partisë Demokratike të Kosovës I është drejtuar zyrtarisht Zotit Dehari, duke kërkuar që sot, me 12 gusht, të thirret vazhdimi I seancës. Kjo ishte kërkesa jone parë zyrtare dhe një mundësi që Zoti Dehari dhe lëvizja vetëvendosje të reflektonin. T'i ktheheshin kornizës kushtetuese dhe ligjore dhe të mundësonin vazhdimin e procesit të konstituimit të kuvendit. Fatkeqësisht nuk e bën. Zoti Dehari po refuzon të veproj në përputhje me kushtetutën, me aktgjykimet e gjykatës kushtetuese dhe rregullorën e kuvendit, dhe po I nënshtrohet vullnetit politik të partisë së tij. Dhe kjo nuk është shkelja e parë. Kushtetuese. Më pas u shpërfill detyrimi procedural për vazhdimin e seancës konstituive çdo 48 orë. Dhe tani pas kërkesës sonë, siç e pam, u refuzua ftesa për thirrje të seancës. Pra, nuk kemi të bëjmë me një incident procedural. Kemi një model të sjelljes politike. Kushtetuta zbatohet vetëm kur I përshtatet një partie. Kjo është e papranueshme. Kur vullneti I një partie politike vendoset mbi kushtetutën, mbi rregullat dhe mbi institucionet, atëherë kemi suspendim praktik të rendit kushtetues dhe të demokracisë. Kuvendi është efektivisht I mbyllur. Deputetëve po pamundsohet ushtrimi I mandatit të tyre. Këto mandate nuk na I ka dhënë Albin Kurti dhe lëvizja vetëvendosje. Mandatet na I ka dhënë qytetari I Republikës së Kosovës me 7 qershor. Qindra mira qytetarë kanë dalë në zgjedhje, kanë votuar, kanë zgjedhur përfaqësuesit e tyre. Dhe na kanë dhënë mandat në këtë kuvend që t'i përfaqësojmë. Përmes bllokimit të konstituimit të kuvendit, Albin Kurti praktikisht po na e pamundson ushtrimin e mandatit që na e kanë dhënë qytetarët. Kjo nuk është vetëm suspendim I kuvendit, kjo është suspendim I demokracisë. Andaj edhe sot e kemi një thirrje për Albin Kurtin. Ta kthejmë vendin në binar kushtetues, ta konstituojmë kuvendin, tu lejojmë deputetëve që të ushtrojnë mandatet e tyre, ta lëmë Republikën që të funksionojë. Ne nuk po kërkojmë pushtet, nuk po kërkojmë marrëveshje për PD-kën, po kërkojmë funksionalizimin e shtetit. Unë dua t'ju njoftoj që ne sërish do të bëjmë kërkesë për seancë pas 48 orësh. Dhe aktiviteti ynë nuk do të kufizohet më vetëm brenda këtij institucioni. Ai do të zhvendoset edhe jashtë kuvendit në forma më të gjëra të mobilizimit politik, demokratik dhe qytetar. Të dashur qytetar të nderuara media, Kosova nuk ka nevojë për tensione të reja. Qytetarët kanë probleme reale, kanë nevojë për institucione, kanë nevojë për ekonomi, vende pune, arsim, shëndetësi dhe siguri. Nuk kanë nevojë për vite e muaj të humbur për shkak të kalkulimeve politike të një partie. Andaj sërish, mesazhi ynë është I thjeshtë. Albin Kurti dhe lëvizja vetëvendosje duhet të reflektojnë. Republika është mbi secilin prej nesh.
kushtetuta është mbi çdo parti dhe kuvendi duhet të kthehet qytetarëve. Të bisedojnë nga kjo shtëpi me një ftesë të drejt për drejt. E jani në kuvend. E jani takohemi në sallën e kuvendit të Kosovës. E jani i konstituojmë institucionet. Ne do të jemi çdo ditë këtu. Sot pam edhe disa shfaqje jo të këndshme në kuvend në sallë. Kishte deputet të shoqëruar nga pjesëtarë të sigurisë, mbrojtjes afërt, të cilët cënuan edhe integritetin fizik të disa prej deputetëve të Partisë Demokratike të Kosovës. Edhe për këtë çështje, ne do të ndërmarrim masa në inspektoratin policor të Republikës së Kosovës. Po e ripërsëris, nuk jemi këto as për show, ky nuk ka qenë aksion politik, ne I jemi përgjigjur detyrimit ton kushtetues dhe ligjor. Ta konstituojnë kuvendin e Republikës. Sërish do t'jemi këtu çdo ditë, në ndërkohë që Zotit Dehari do t'i kërkojë sërish me shkrem zyrtarisht që të thirrë seancën konstituive pas 48 orësh. Edhe njëherë, faleminderit shumë, e shihemi sërish. Është para po përpyetje? Po. Okej. Po e cilësoni që do të bartët jashtë mureve të kuvendit. A në kupton kjo që jeni të I bisedu ose janë tavolinë të PDK-s edhe protestat? Kur po flas jashtë mureve të kuvendit, po flas edhe për bashkëbisedime me qytetarë, bashkëbisedime me përfaqësues të shtresave të ndryshme të shoqërisë, me student, me mjek, me fermer, me biznismen, me ndërmarrës, sepse ky kaos politik dhe kjo anarki kushtetuese e prek secilin. Po e ripërsëris, nuk bëhet fjalë këtu për dhënje betimi e zgjedhje kryetari kuvendi e nënkryetarësh. Shteti është I bllokuar dhe këtë ne nuk do ta lejojmë dhe ju do ta shihni edhe ditëve mbijem që PDK do të jetë aktive çdo ditë. A vi dini edhe nesër në kuvend? Ne do të jemi çdo ditë në kuvend, ndërkohë që kërkesën zyrtare do t'ja dorëzojmë Zotit Dehari sërish. Nesër a do të kemi në kuvend për shkak se të një seancë tjetër, se të kjo sotit, apo pas 48 orësh? Nesër do të jemi në kuvend në pritje dhe do të ketë edhe aktivitete tjera. Ju falenderoj shumë.